të pyesja ju se ku do jetë lagja e re e tyre, ku pritet të ndërtohet? Akoma nuk është përcaktuar se ku, po ajo që është përcaktuar është që do të kemi një lagje të re në Laç, në cilën do sistemojmë gjithë ato banorët të cilët janë prekur rënë nga dëmtimet. Ndërkohë sot jam këtu në fushën e Mamurës për pa dhe se çka ndodhur. Pa probleme këtu në fushën e Mamurës. Është faza e dytë e angazhimit tonë, se faza e parë ka qenë për të marrë me këto pallatet kryesisht ku ishte rreziku edhe më akut. Shohë që këtu ka dëmtime, kryesisht shtëpitë vjetra, janë ato që janë dëmtuar më shumë. Janë marrë masa, po do vijojmë prapë për të marrë masa që tu vim në ndihmë banorëve, kryesisht përmes çadrave të përshtatshme për të kaluar këtë periudhë. Ndërkohë që njëtën, të njëjtën përpjekje do bëjmë edhe për strehimin e tyre, pra programi i strehimit do të jetë i tërë. Jo vetëm për qytetin, por edhe për zonën rurale. Unë e kuptoj që do të jeni shumë ngarkuar edhe ndoshta shumë herët për ta bërë këtë pyetje, por shumë banor ndoshta nga frika për të qëndruar në shtëpitë e tyre, të paktën me sa bisedova në Laç, kërkonin që ndoshta pse jo, shtëpia e tyre e re të ishte në Tiranë, një vendosje deri në një moment të caktuar kur të kenë një shtëpi komode në zonën e tyre. A do të mundet të realizohet diçka e tillë apo? Ne do të aktualisht një pjesë e madhe qytetarëve janë strehuar në hotele ose në çadra, ata që për shkak të ekonomisë bujqësore nuk largohen dot nga shtëpia. Sigurisht që së shpejti do kalojmë një fazë të dytë, e cila do të nënkuptoj kalimin e atyre që janë në hotele në apartamente me qira. Që ne do të kemi një program shumë shpejt për të strehuar në apartamente me qira kudo që qytetarët ta gjenë përshtatshme, ata qytetarë të cilët nuk kanë mundësi të banojnë aktualisht në shtëpitë tyre. Pra mund të shkojnë në Tiranë, mund të shkojnë në Kruj, mund të shkojnë në Durrës, mund të shkojnë kudo që tjetë e përstatshme për ta. Dhe ky program do të lançohet shumë shpejt. Zotë Ministre, e fundit, mua personalisht edhe besoj që dhe ju sigurisht që ditën e parë që ka rënë tërmeti, kemi qenë në teren, ju me punëtojnë me time. Unë ndjej një lloj qetësimi tek qytetarët, tek banorët, kudo ku kam qenë në Durrës, në Laç apo këtu ku ndodhemi tani. Ju a ndjeni? E ndjejmë fare qetësimin nëse flasim kuptimin e përgjithshëm. Megjithatë ka raste të veçanta, të cilat të bëjnë prapë të jesh i shqetësuar, nëse kam takuar një familje këtu në fushën e Mamurës, një grua të re me 3 fëmijë të vegjël. Pra ka dhe raste të veçanta të cilat na bëjnë ende të jemi mjaft të shqetësuar. Ndërkohë që kjo e madhe po merr dalë dalë, po shkon drejt një farë stabilizimi për kushtet ku jemi. Por mbeten raste të veçanta të cilat janë po aq të mëdha sa të tëra.